Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Lidhja shumë përfolur e Donaldit dhe Beatriksës gjatë qëndrimit në shtëpinë Big Brother VIP 1 është kthyer përsëri në vëmendjen e publikut. Ka qenë pikërisht Juli ai që e ka hapur këtë temë diskutimi me banorët e shtëpisë. Ai e pyet drejt për drejt Romeon mbi lidhjen e vëllait të tij me Beatriksën, por pa përmendur emra. Romeos nuk i pëlqeu as pak pyetja që u bë dhe u mundua që të devijonte përgjigjen e tij. U lidh dhe u çlidh, thot Juli, dhe më pas meritoni përgjigjet në kuadër të lojës. Po, ishte I lidhur, thot Romeo, dhe më pas Juli përgjigjet. Po, ishte I lidhur dhe u lidh me tjetrën brenda dhe pastaj u çlidh. Ai e këtu apo nuk je? Ai ke parë Big Brotherin? Jo, nuk e kam parë, I përgjigjet Romeo, I vënë në siklet dhe duke mos I pëlqyer as pak tema për të cilën po diskutonin.